Dy vëlezër janë arresuar në berat se autor të dyshuar të 38 vjedhjeve Artur dhe Fatmir Hyka, përkatsisht 29 dhe 25 vjeq, të dy banues në lagjen Jani Vruho, ishin këthyre në maks për qytetin. Ndër vite kishin bërë kërdin me vjedhje, por kishin arritur të shpotonin policisë deri këtë të mërkur kur uvu në pranga. Ata u kapën në flagrantës, duke të nduar të vidnin banesën një gruaje në qytetë. Pas veprimeve të para hetimore, Blu të Beratit kanë dyshime se Artur dhe Fatmir Hyka janë autor të 38 vjedjeve të tjera të ndodhura në harkun kohor 2018-2021 në e provës materiale u sekwestruan mjetet që ata përdornin për të hapur dyert ose dritarët e shtëpive që më pas vidnin. Policia ka dyshime se dy vëlezrit hyka mund të jenë autoreve të vjedhjeve të tjera në berata apo edhe më gjërë, ndaj vjojnë hetimet. Vjedhjet mbetet një prej veprimtarive kriminale shqetsuese në të gjithë vendin, se si pas të dhenave zyrtare në 6 muajt e partë të këti viti, janë denoncojër 123 vjedhje dhe grabitje, ndërsa rastit kanë qënë të shumëta edhe në gjysmën e 2 të vitit. Vetëm në shënkoll të lejshës, banorët kanë raportuar 50 raste vjedhjesh në harkun e 2 muajve të fundit, ndërsa fenomeni denoncojët në shumë fshatra, kërësisht ku kanë betur vetëm banorë të moshuar. Mbibas të raportimeve të policis, kresisht, autorët e vjedjeve janë të mitur ose të ri, por nuk mungojnë as raset kur të rriturit e kanë kësuer vjedje në profesion.